Po sepse ky është modeli, ky është modeli që duhet prishur, që do të thotë, një parti politike nuk mund të ekzistojë për shkak të kryetarit të saj. Ekziston për shkak të ideve politike të cilat ajo mbart, për shkak të vullnetit dhe përfaqësimit politik që ajo jep për anëtarët e saj. Ky është identiteti normal i një partie politike. Një parti politike nuk mund të jetë partia e Rezartit, pse? Sepse është Rezarti kryetar. Duhet të jetë partia e njerëzve të cilët ndajnë të njëjtin vizion politik dhe të njëjtat objektiva në raport me vendin. Ky është partia politike. Partitë politike në Shqipëri janë kthyer në parti të njëshave, kemi partinë e Ramës, partinë e Berishës, partinë e Bashës, partinë e Metës. Por duhet të ndërtojnë ju si parti, nuk do keni një lider që, okay, do ketë peshë vendimarrëse në parti në mënyrën e funksionimit dhe organizimit. Jo. Sepse si funksionon partia atë, do të jetë një parti ndryshe. Si organ kolegjal. Që do të thotë vendimarrët janë vendimarrët të gjithë individëve që kanë aftësinë drejtuese për të drejtuar një parti, ose që do të jenë një organ drejtues të partisë. Të gjitha partitë në fillim me këtë ide. Po absolutisht nuk formsohen. Por jo, pastaj rrugës nuk është vërtet. Do të jap një mund të keni edhe shembuj të fundit fare kur partitë janë formsuar me emrin e kryetarit vendosur që në statut. Nuk është ky problemi. Problemi është që me mentaliteti që do të thotë duhet krijojmë dhe një ndarje me thik. Dhe kur them me thik, ndërmjet një modeli i cili ka 34 vjet që vazhdon, që është modeli i partisë kryetarit, në cilin kryetari dhe kur është në burg, dhe po ju citoj rastin e zotit Nano, që ishte në burg dhe ishte kryetari i partisë, dhe keni sot alternativën që zoti Berisha që është në arrest shtëpie dhe është prapë kryetari i partisë. Duhet të shkëputemi nga nocioni i kryetarit partisë dhe partisë bashkë. Partia duhet të jetë parti e njerëzve që kanë të njëjtat vizione, të njëjtat qëllime dhe në fund fare dhe të njëjtat objektiva politike. Ideja për një parti të re erdhi kur shumë eksponent Partisë Demokratike që ishin brenda saj nuk dëgjoheshin apo kishin tentativa për të dhënë ide apo alternativa të reja, edhe e kishin të stopuar. Jo, nuk është kjo arsye. Apo erdhi si një frymë. Nuk është kjo arsye. Pse erdhi kjo ide? Dëgjoni. Në dy vitet e fundit ai grupimi i cili kishte në atë kohë vulën dhe logon e Partisë Demokratike e kishte krijuar identitetin e tij politik. Dhe sepse flasim është një identitet shumë i qartë politik, që do të thotë bazohet në disa parime bazë. Heqja e kryetarit organizist, lufta kundër mitit të unit, kundër individualitetit të partisë. E dyta. Më duket sikur kjo intervistë po zhvillohet në vitet 90, lufta e unit. Po këtu jemi më, më thënë, jemi kthyer, kemi bërë një rreth të plot, vicioz, duke filluar nga idealet e 90-s në cilët duhet luftonim mitin e presidentit e njëshit e drejtuesit të partisë, jemi rikthyer mbas 34 vjetësh në të njëjtën pikë. Jemi në të njëjtën pikë. Kemi bërë një cikël të plot në cilin ikëm nga Enver Hoxha dhe kemi përfunduar ke Rama, ke Berisha, ke Meta. Këto janë. Ky është cikli që kemi bërë. Dhe në fund ditës. Po ishit, kur them ju si individ, edhe grupacioni ju e pjesë e këtij cikli. Absolutisht moj. Po nuk po ne nuk e mohojmë qenit pjesë e këtij cikli. Çështja është nëse sot që flasim duam të shkëputemi nga ky cikël apo jo. Nëse ka një mënyrë për dalë nga tranzicioni shqiptar 34 vjeçar, kjo është ky është hapi i parë që duhet hedhur. Që do thotë, duhet të diskutojmë për ide dhe jo për emra, duhet të diskutojmë për objektiva dhe jo për emra. Nuk duhet të diskutojmë nëse do ta marr pushtetin Rama apo Berisha apo me çfarë premtimi do i shkoni elektoratit? Nuk është çështje premtimi për elektoratin, atëherë gjëja sepse secili do ketë luftën e vet politike për të bindur, më themi, votuesit që t'ia votojnë dhe të shkojnë në parlament. Keni shkuar në pjesën elektorale të gjithë. Kjo është fushata elektorale që po flisni. Përpara se të arrijmë fushatën elektorale, duhet të krijohet identiteti politik dhe juridik. Pastaj shkojmë në fushatë dhe diskutojmë. Çështja është nëse ne shkojmë dhe tek njerëzit dhe i themi zotrit dashur, kemi 34 vjet që kemi një model të caktuar politik në Shqipëri. Dhe mungesa e demokracisë së brendshme në partitë politike sjell të gjitha pasojat që ne shikojmë sot në qeverisjen e vendit. Do thonë nëse sot kemi arrogancë, kemi korrupsion, vjen për shkak sepse brenda partive, cilat e formsojnë vullnetin e administratës publike, ka korrupsion dhe arrogancë. Pyetja ime tani është si një qytetare që po ndjek Euronews-in. Si është kjo parti? Kush është pjesë e kësaj partie? Dua ta votoj sepse nuk jam e kënaqur as me Partinë Socialiste, as me Partinë Demokratike, as me Berishën, as me Ramën, as me Bashën, as me Metën. Atëherë do të jenë sot është një grupim i cili është janë njerëz që kanë pasur vokacionin publik për të thënë të njëjtat gjëra që po ju them domun sot, që duhet të shkëputemi nga ky mentalitet, që duhet të japim fund të tranzicionit dhe tranzicionit jepet fund vetëm në vullnetin politik. Dhe ky është grupimi i parë. Do të shprehet publikisht qëndrimi i grupimit, do të jepen edhe ata që janë pjesë e grupimit, po pra publikisht, kështu që ju do të keni durimin të paktën në 2, 3, 4 apo 5 ditët e ardhshme, që të shikoni se kush është pjesë e grupit dhe në momentin që do dali dhe grupimi, do dali dhe. Nuk mund përmendëm asnjë emër që është sot po në radhën e parlamentit. Po se do kthehemi. Unë mendoj që janë shumë të rëndësishme emrat. Do kthehemi prap individët jo, që janë pjesë jo, dhe aderojnë në këtë formacion. Është sekondare në raport me objektiva dhe me qëllimin politik. Ajo që ai emri
emri do na kthej prap në të njëjtën pikë që ne themi sot. Do na kthej prap tek lidhja e grupimit politik me cilësitë e emrit, ndërkohë që grupimi duhet të jetë me cilësi të vetat. Mund të jetë një individ që unë simpatizoj në elektorat, edhe unë e jam votën, por nëse unë nuk e di pra të çfarë tipo flet, pa ma konkretizuar. Po pra po, po duhet të shkëputem. Unë akoma jam tek elektorati gri. Jam shumë dakord. Jam shumë dakord. Më bëjtë anoj unë nga ana juaj. Por ti nuk po flet për parime, po flet për emër. Më thënë, ti pretendon të votosh një gjë për shkak të emrit. Po vini alternative re dhe unë dua ta di pra. Po fillimisht duhet të jetë alternativa. Kjo është demagogjia që bën të gjitha partitë. Absolutisht. Po dhe kjo është demagogjia nga cila duhet të shkëputemi më së pari, që do të thotë, ne në fillim duhet të kemi parimet dhe pastaj parimet i jepen. Po parimet janë në të gjitha partitë praktikisht, në mënyrë se si artikulojnë opinionin publik. Më thuaj një parim Partisë Socialiste. Janë të gjitha partitë demokratike, Partia Socialiste, Partia e Lirisë, janë të gjitha që luftojnë për lirinë e votës, për lirinë e shprehjes, për shumë shumë detaje të kësaj natyre. Nëse flasim për demagogji, flasim për demagogji. Okej? Nëse flasim për mënyrë sjellje, flasim për mënyrë sjellje. Që do të thotë, nëse ne do të veshim individin, parimet do t'ja veshim individit, kthehemi gjithmonë ke koncepti i unit apo individit që votohet. Jo, duhet shkëputemi nga ky nocion dhe duhet themi që parimet janë këto. Nëse bijem dakord për parimet, atëherë bashkohen njerëzit. Dhe këtu pastaj do të flasësh ti se kush pëlqen ty, pëlqen Rezia apo pëlqen Bruna. Zgjidh ti pastaj ndërmjet tyre dy gjërave. Por fillimisht është parimi. Nëse duam të shkëputemi nga mentaliteti i unit, duhet të flasim për parime dhe për ide. Idet i bashkojnë njerëzit. Nëse njerëzit do të bashkojnë nga tek individi, nëse do të bëjmë të njëjtën cikël që është bërë gjithmonë që këtu bashkojmë për shkak se unë njoh Brunën dhe Bruna më pëlqen, atëherë nuk kemi bërë asgjë, jemi prapë në tinë cikël tranzicioni. Nëse duam ta shkëpusim këtë, duhet të themi po. Publiku ideja, dhe atuesi ka shihe të ndryshme, nuk mund ta paraqysh. Po absolutisht, po. Dikush është qëllimi, objektivi kryesor i një partie politike, të formsojë mendimin politik të shtetasve. Ky është merrni lexoni të gjitha të ligjit për partitë politike, të gjitha ligjet për partitë politike në botë do të shikoni që partia politike si qëllim kryesor ka të formsojë vullnetin e qytetarëve. Që do të thotë ti nuk mund ta formsosh vullnetin e qytetarëve duke thënë që un jam kryetari i partisë dhe ju më ndiqni mua sepse un jam njeriu më i zgjuar këtu. Jo. Formësimi bëhet në bazë të ideve. Hajde të formsojmë idetë e përbashkëta dhe mbi idetë e përbashkëta ngrihen partitë politike. Kështu ndodhi në 90-të me Partinë Demokratike. Kishte një ide të përbashkët me cilën donin të shkonim dhe të ecnim përpara, që ishte pluralizmi i ideve, pluralizmi, liria e individit, liria e pronës, liria e tregut, gjitha këto gjëra bashkë. Sot nuk i ke asnjë. Pse? Cili është synimi juaj si parti e re që do të vinë në jetë nëse mund ta quajmë me këtë tokë fjalësh shumë shpejt? Të japim fund tranzicionit dhe një modeli të dështuar politik në Shqipëri. Dhe është e thjeshtë.